Mirëmbrëma të nderuar shikues. Sot është një ditë e veçantë për shqiptarët, sepse është data 17 janar, dita kur heroi jon kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu vdiq. Por është edhe vizita e presidentit turk Erdogan. Kjo në fakt ka krijuar një lloj animoziteti ndër shqiptar, duke menduar që ka edhe një lloj lidhjeje. Megjithëse, me thënë të drejtën, se ç'lidhje mund të ketë dita e vdekjes së heroit kombëtar me vizitën e presidentit, kjo është pak e vështirë të gjehet. Gjithsesi, ka një lloj animoziteti. Kjo lidhur edhe me politikën e Turqisë ndaj nesh, por edhe të segmenteve të shoqërisë shqiptare të cilat e shohin Turqinë edhe si përgjegjëse të pushtimit 500 vjeçar që pësoi Shqipëria për mos më shkuar më larg, edhe si përgjegjëse të prapambetjes kulturore, të largimit nga familja europiane, ku më thonë të drejtën një lloj faji kemi edhe neve, sepse ja ku kemi 100 vjet dhe prap nuk po dim të kthehemi në atë familje, sikurse ka pasur shtete tjera që kanë qenë nën sundimin otoman, po aq sa neve dhe janë kthyer në familjen europiane. Gjithsesi, neve do flasim sot kryesisht për vizitën e presidentit Erdogan në Shqipëri, por edhe për gjithë ato animozitete dhe problematika që ngjall kjo vizitë. Neve do flasim sot rreth kësaj teme me një personazh i cili është përveç se diplomat edhe historian, për mos më thënë historiani më i miri mes jetës dhe njëkohësisht edhe i kohë moderne, akademik profesor Plum Gjufin. Profesor, mirëmbrëma. Mirëmbrëma ju. Kemi një vizitë e Erdoganit e cila në fakt ka nënshkruar protokolle bashkëpunimi, po të fushave, le të themi, që ndoshta mund t'i bënin edhe drejtor drejtorie të ministrive respektive, me Ministrin e Kulturës, me Ministrin e Arsimit, me Teatrin e Operas dhe Baletit, me arkivat, ndërkohë ka ardhur vetë presidenti i Republikës Turke, zoti Erdogan në Shqipëri. Është vetëm çështje protokollesh apo kemi një projekcion tjetër këtu, një kthim të vizitës që i bëri zoti Rama, dhe për të treguar edhe një lloj afiniteti me Shqipërinë? Shikoj, në fushën e marrëveshjeve nuk ngelet shumë për të bërë me Turqinë, sepse me Turqinë ne kemi vetëm traktati miqësisë, daton që në vitin 1923, është traktati parë që shteti shqiptar ka nënshkruar me një shtet tjetër, dhe ndërkohë janë nënshkruar edhe një sër marrëveshje të tjera. Do të thonë bëjmë 99 vjet, pak a shumë. Kështu që që shof unë, arsyeja kryesore ishte padyshim inaugurimi i aty angazhimit të madh të cilin e premtoi Turqia dhe i cili u realizua. Pra ndërtimi i rreth 530 apartamenteve për të dëmtuarit nga tërmeti, një vepër për cilën Turqia ju gjendë Shqipërisë, duhet thënë, një kohë jashtëzakonisht të vështirë për Shqipërinë, mas tërmetit dhe pasaj pandemisë që erdhi, u mbi shtresua mbi katastrofën e tërmetit. Dhe tërmetit që pësoj dhe Turqia pasaj. Që e pësoj dhe Turqia, e cila pësoj pasaj dhe pandemin dhe e kaloj gogja jo, rënd valen e parë Turqia. E kam fjallën që edhe Turqia nuk është në një fazë lulzimi tani, si gjithë bota, edhe Turqia ka problemet e saj, problemet edhe me monedën, e kemi dëgjuar rënja vlerës së lirës turke, të tjera e tjera, me jetë u realizua kjo dhe unë gjej shumë gjë pozitive dhe në radh par kam dëgjuar dhe unë sot shumë zëra kundra vizitës, do më të prashyve nga më të ndryshmet, që s'lidhen fare me. Sot është rasti kryesisht për të uruar një herë ata bashkë qytetarët tanë, të cilët u goditën nga tërmeti i 2019-ës, dhe që sot hynë në ditët në vijim, edhe se jo gjithë shka është marruar, me sa di, por do të hynë në shpitë e reja. Dhe për këtë, natyrisht kjo vizit t'ja vlente, do të thosha, aqë më shumë që ne, Turqia për ne ngelet një partner me cilin kemi marrë një strategji. Ju shikoni një lloj lidhje midis datës së vdekjes së heroit ton kombëtar dhe vizitës së Erdoganit? Absolutisht.
as pretendon besoj noi shqiptar, vetëm nëse është, si thua, shumë i thjeshtër në gjykim, që Erdogani të tundë flamurin e Skënderbeut. Ai është heroi jon kombëtar, i paprekshëm, padyshim. Turqia ka heroin të saj, në një heroi i Turqisë edhe neve na pëlqen, si Kemal Atatürk-u, apo jo, i cili është krijuesi i Turqisë moderne, që ndau Turqinë nga e kaluara Osmane, dhe i cili sot në Turqi, sot e kësaj dite, nderohet edhe presidenti Erdogan, ndoshta për shtypja ime, nuk e ka shumë qef, por që nuk mundet, ai është tashmë, është një emblem të cilën nuk ka, si të kuam, shtetar turk që të mund të ta refuzoj. Kjo ndoshta ka lidhje edhe me atë sepse shoqëria turke nuk është monolite, siç e mendojmë neve, një diktaturë e hekur. Ka edhe shumë rryma dhe segmente aty sekulariste të cilat e bëjnë Erdoganin që të jetë i ndjeshëm ndaj humorit të publikut. Jo, padyshim shoqëria turke ne kemi parë edhe vetëm ato demonstratat e para disa vjetëve i kujtohet në Sheshit Tahrir. Po, ku, domethënë me qindra mijëra vet apo por edhe prova me fundit, fitimi i Stambolit nga një drejtuesi opozitës, pra Stamboli, qyteti më i madh i Turqisë, ndër më të mëdhenjtë në botë, drejtohet sot nga një oponent i Erdoganit. Turqia ka një klasë intelektuale të zhvilluar, ka një sistem gjyqësor gjithashtu, me cilin dhe vetë kryeministri Erdogan ka pasur dhe ai probleme e tij. Por ajo që është kryesorja në këtë gjë, ne flasim për marrëdhënie midis shtetesh. Ne na mësoi keq Zoti Berisha këto që personalizonte marrëdhëniet e vendit, sa thot. Takova miku im, po, e kalonte në një miqësi kështu të tipit kanunor, që është miku im, pavarësisht se prekteve të majet e gishtave. Ç'është problemi Erdogani sot është, nesër nuk do jetë. Do jetë një tjetër, makar do jetë një opozitës në krye të Turqisë, i cili mos çuditemi do vide ai për të nderuar, si thua, edhe për të parë këto shtëpit që janë ndërtuar në erën, në kohën e Erdoganit. Ai është investim i popullit turk, nuk është i Erdoganit. Kështu që shtetet kanë vimësi në marrëdhëniet me shtetet. Turqia nuk ka shkuar, për shembull, nuk ka pas marrëdhënie ideale me Ahmet Zogun, kone, për kundrazi. Madje Kemal Atatürk na e shau mbretin dikur, mbret operetash, nuk e... Po, ndihje edhe një periudhë të gjatë pa vendosur marrëdhënie diplomatike. Pa dyshim, por, sigurisht, si thua, e qasja miqësore e shtetit turk nga e Shqipërisë ka qenë. Ka qenë dhe Turqia na ka qenë afër dhe në momentet vështira, po themi edhe mas 44-së vendosjes regjimit komunist, pavarësisht se shkip. Ambasada turke ka qenë një nga ambasadat e para prendimore prezente në Shqipëri. E njohën me një herë regjimin e Hoxhës ata? E njohën edhe mos harojmë që ne që kemi jetuar vitet fundi viteve 50, fillimi viteve 60, ambasada turke ka qenë një ambasadë, po themi, shumë e rëndësishme në Tiranë. Edhe ambasada shqiptare në Turqi ka qenë shumë e rëndësishme. Dhe Roxha aty çonte diplomatët më të mirë, madje diplomatë që ishin dhe, si thua, edhe afër ti personalisht, do në çonte njërës të besuar. Dhe, edhe një ndër vendet që e rrada ku kishin dhe konsulatë. Që ishte dhe konsulatë e Stambolit. Kështu që ka qenë një raport i cili, të cilin e ka sankcionuar që në që Ismail Kemali, ai që nëndau nga perandoria Osmane, Ismail Kemali, e kam thënë dhe herë tjetër, që sot ngriti flamurin të nesërme, një qoj telegram qeverisë turke, sot e tutje fillon një marrëdhënie e shkëlqyer midis dy vendeve tonë. Profesor, a ka në, le themi, një lloj frike, sepse Davutoğlu-ja, ish ministri jashtëm i Erdoganit, ku me thënë të drejtën të shqit thuhet që nuk rrjedh më gjak i mirë midis atyre të dyve, shpalli doktrinën e neo-otomanizmit. Pra, të kthehemi, le të themi, nga otomanët me shpatë të përgjakur, të kthehemi me politikën e soft.
Pra nga Algjeria deri në Ballkan etj etj. Është kjo që bën Erdogani një vazhdim i kësaj politike dhe strategjie të turqëve? Shikoj ne këtu në raport me tërë duhet të shohim veten tonë një herë, sepse jemi ne deficitar dhe jemi ne defektos në marrëdhëniet me tuajt. Erdogani e kushdo qoftë tjetër në Turqi edhe para Erdoganit dhe mas Erdoganit janë presidente një shteti të fuqishëm dhe ka thënë një shqiptar arbresh më sakt, Francesco Crispi, që ka qenë kryeministër edhe italist fund shekullit të 19, që një shteti fuqishëm nuk është i fuqishëm në qoftë se nuk shprehet jashtë kufive të tij. Nuk the me forcë, nuk e kishte fjalën me dhunë. Me ekonomi, me kulturë, pa dyshim, një shtet i fort, i fuqishëm, prosper sigurisht që kërkon të eksportoj kapitale, ide, kulturat e tjetër. Influencë. Pa dyshim. Davutoglu e ngriti në formë, po themi, këtë ide në rikëthimit të Turqis në teritoret e dikushme e perandorisë Osmane, e ktheu në një teori, e cila pa dyshim që është shqetësim edhe me dyshim që edhe unë vetë e kam parë me dyshim. Po e futur në këtë klauzol që thash që në fund fundit, për çka gjë ti ke interes që Turqia të jetë prezente, me investime, apo jo, me prezencë, me ndima, si në rastin konkret, apo në rastin e 97-ës, mos harrojmë që ne ngelëm me duart lartë nga budallëqet tona, pa ushtri, pa polici, pa shtet, pa gjë, dhe Turqia, dhe jo vetëm Turqia, dhe Italia, fkinja, apo jo, këta të dy dhe ndim që rrimën këmbën dikush usht policin, dikush ushtin, se këto janë kryesoret, apo jo, e ngranajshet kryesoret të shtetit, dhe vazhdojnë të kontribuojnë. Edhe sot e kësaj dite, ushtria shqiptare, një pjesë të mirë të furnizimit të saj me mjete logistike, e merë nga ushtria turke. Po dhe student ushtarak që kanë studuar, janë ndër më të mirët, ushtarakët më të mirë që ne kemi. Po, të gjitha armë, marinë, këmësorinë. Shkolla të më thërë, sistemit komplet përëndimor, të nivellit të NATO, sa zbet fjallë. Kështu që për çfarë gjëra ne kemi interes, pa dyshim, a për gjëra që mund të na duken të tepruara në Doreke, je vend sovrani, thua jo, këtu jo. Mendoni që ka një lloj politike servile dhe ramës ndaj Erdoganit, të paktën kundërshtarët e tij kështu po përpiqen ta paraqesin? Shiko, apo ka të bëjë edhe marrëdhënia personale e Ramës me Erdoganin, sepse duket që ka një lloj afiniteti personal. Po shiko, Rama mund ta ketë atë sëmundjen, po themi, foshnjore të politikës tonë, miku tim, këto në far kuptimi të gjithë janë çka na ardh mas Berishës janë tha dikur Berishka tha dikush. Fatostano. Do të thënë reflektojnë në një far mënyrë me metodat, mënyrat e sjelljes tij në politikë. Por unë gjykoj që Rama ka mbajtur një politikë shumë korrekte dhe që i duhet vendit në raport në politikën e jashtme në përgjithësi. Madje ka vendosur atë boshtin e zhvendosur një çik politikës jashtme, politikë e jashtme shumë konservatore sepse ndërtohet mbas të interesave të vendit, mbas të përvojave historike. E thën troç, kush na ka bërë mirë, kush na ka bërë keq, edhe kush mund të na bëj mirë, kush mund të na bëj keq. Dhe teoria sa më larg aq më mik. Mik të bazë, jo, kemi pas në edhe abri, ka përcaktuar, thash, Ismail Kemali, marrëdhënie shumë të mira me Italinë, marrëdhënie me Anglinë, kërkoj deri në fund, pavarësisht se pasaj mas Ismailit, Anglia ka pas një politikë që anonte shumë nga Greqia, edhe shumë pak nga Shqipëria. Po marrëdhënie të mira me Turqinë, marrëdhënie të mira me Bulgarinë, por jo me Rusinë, sigurisht. E cila kishte një bosht slav. Po, me Greqinë që në ato kohë kërkonte, si që edhe sot, njërë të fsheur, qarqe, po themi, të caktuar në Athinë, Vori e Pirin, e kuptonet, të gjitha këto kanë bërë që Shqipëria të kërkoj aleatë me të cilët i lidhë, si të thua, i lidhin interesat e përbashta. Në këtë kuadër, po them, edhe në fakt, madje edhe Enver Hoxha e ka ruajtur këtë
raportet me Turqinë, e tham, po dhe me Bulgarinë, ne u prishëm me kampi në 61. Bulgaria është trajtuar ndryshe, po shifja më duheshim ca gjërat viteve 60, 66, 67, e më bëri përshtypje që udhëheqësi komunist që fliste për popullin vëlla bulgar. Ne ishim prishur me Bulgari, popullin vëlla bulgar. Se ku gjithën vllazërin, kjo më bërë për të parë. Po vllazëria është pikërisht e kjo, se kemi qenë bashkë në disa trinçe, kështu në disa... Po, në disa konflikte botërore kemi qenë bashkë. Në disa konflikte, po që janë eksistencial për neve. Kemi qenë bashkë. Në fakt, ka ca lloj boshte shkryq, Greqi, Serbi dhe Shqipëri, Bulgari, Turqi. Po, pikërisht. Është... Që shkon pasaj dhe me Italinë në perëndim, natyrisht, e zgjatë. Në fakt, Rama ishte i pari që e vendosi kur erdhi në qeveri Turqinë si aliat strategjik tonë. Po. Dhe kjo një hapë shumë i gjetur, do të thosh. Aq më shumë, që ne kishim lëshuar dorën fare dhe kishim bërë aliat strategjik. Dhe Greqinë. Makar edhe Amerikën, Shtetet e Bashkuara, sigurisht, po tani... Alianca strategjike bëhet është dy palshe, si thua, nuk është për ne Amerika është okay, po nuk e di mana ka në mundi Amerikës. Më është, por tani duhet jemi në çik edhe të themi të ndërgjeshëm e të kemi sensin e masës, që ne për ata, ata për ne janë gjithçka, ne për ata jemi një vend i vogël. Na mungon pak ky sensi. Që sidomos kur bëjmë dhe hedhim dhe vickla, kur i thon, bëjmë një çik edhe kështu që i ngrëm dhe nervat. Prandaj them që varet shumë nga Tirana zyrtare çfarë bën në raportet me faktorët e tjerë të huaj. A ndikon qëndrimi, opozita shqiptare ka një lloj qëndrimi refraktar, abraziv ndaj Turqisë. A ndikon kjo në marrëdhëniet me Shqipëri dhe Turqi, ose më sakt Berisha, ka një lloj aciditeti ndaj Turqisë. Po e ka dhe pse ka, se nuk besoj që të ketë në një... Po më kujtohet në 2004-2005 në prag të zgjedhjeve të viti 2005, ka ardhur Erdogani, ju kujtohet, ka ardhur Erdogani, ka bërë një vizit, vizitoj dhe palëmbajti dhe një fjalim, dhe Berisha iku nga parlamenti bashkë me grupin e ti, bashkë me opozitën. Ishte Fatos Nano, kryeministër, në atë kohë. Dhe lajmë për shtypje, skandaloze, shumë të keqë. Sebepi ishte se ishte privatizuar Telekomi, që kishmarë kompania turke. Po, që të kyqe si sebep? Unë gjykoj edhe ju gazetarët në atë kohë, e kapën edhe e thanë të... Ishte një sinjal që jepe i Athinës. Jepe i Athinës që ne me Turqinë, me Erdoganin, do i kemi... Do i vëmë kufirin ke thana edhe... Berisha gjithmonë kishte parasysh që Athina mund të arëzonte Mokollaje. Nga 97-ta, Zoti Berisha, do me thënë, kishtë kryuar një bindje që pa mbështetjen e Athinës nuk vinte në... Nuk vinte do të mbështet. Nuk vinte do të mbështet. Dhe në fakt, bëri dhëtë që takoj Nicolas Cage. Ndërkohë ka një fiksim të zotit Erdogan me lëvizjen Feto të Gülenit dhe sa herë bën në një vizitë zyrtare, sidomos në vendet limitrofe të Turqisë, me cilat ka dhe marrëdhënie miqësore, vazhdimisht kërkon kokën e eksponentëve të Fetos të cilët janë të strehuar në Shqipëri. Ja, është një gjë që unë për shembull nuk e honeps, po them. Do të thënë që të mirë në vendin e tij ka arsyet e veta për të reaguar në të mënyrë për të quajtur grup terroriste të tjera e tjera, por në vëndet tjera duhet më kujdes, do më thënë, ka një loj sjellje në qikë shumë energjike për çështjen e qoftë në Kosovë, për këtë problem qoftë edhe në Shqipëri, për cilën duhet gjetur një gjuhë, duhet, pra daj them varet edhe nga përfaqësuesit tanë, duhet gjetur një gjuhë për t'i thënë një, neve nuk mund të aplikojmë të njëjtat politika që aplikoni ju aty. Gjithsesi, akuzat e Erdoganit, sepse vetë Erdogan nuk është një njeri i pa shëtitur dhe i pa lëçitur, kur i thonë fjalët. Erdogani, ndër akuzat që i bën Fetos, është organizimi i grushtit të shtetit,
Dhe jemi duke folur për një grush shteti i cili donte të përmbysë rendin kushtetues. Është një president i cili është zgjedhur me zgjedhje të lira. Ta. I ka përsëritur zgjedhjet kur nuk ka pasur rezultate të qartë. Ka bërë kushtetutën e ka përsëritur kur nuk ka pasur rezultate të qartë. Ka zgjedhur presidentin tje Abdullah Gül dhe kur nuk ka marrë rezultatin e duhur në parlament sepse zgjidhej nga parlamenti e kaloi vendin prapë në zgjedhjet parakohshme, pra mund t'i themi autokrat krahasuar me standardet e Francës, po krahasuar me standardet limitrofe të Arabisë Saudite, nuk duket fort si autokrat. Edhe sistemi turk, se jemi duke folur për sistemin turk. Ndërkohë, këtë njeri, kjo organizat, ka dashur ta përmbys me një grush shteti, me njerëzit e saj, dhe nuk janë pak njerëzit e arresuar. Kështu që ka një arsye kur e quan organizat terrorista. Tani, i ka një arsye, kure ka arsye të ti thash, të cilat makar dhe nuk i dim, edhe s'ka pse ti dim në fundit ne. Ne dim që ky person ka që u rryer, ka që këtu, do më thënë njërzit e kanë hapur edhe institute të arsimit, të cilat kanë qenë të një niveli goxha të mirë, nuk kanë e një prezencë të thuar shqetësuese, për te i po themi një universiteti, a një shkollet mesme, a qëfar ka këtu gjyleni. Kanë edhe spitale, kanë aktivitet ekonomika. Po tani, gjdo gje i atribuet, sikuri ka gjyleni. Prandaj them që unë nuk jam kompetent që them tani se qëfar ka gjyleni, në fundit qëfar është dhe ku e rrezikon Gyleni, tani Erdogani tha që organizoi Gyleni grushtin e shtetit, por le të themi që grushtet e shtetit janë bërë në Turqi edhe kur s'ka qenë Gyleni, ë? Po. Ka pasur grushtet, të thënë një ka qenë, do të thosha, i para fundit, grushtet e shtetit që erdhën, e kishin, si thuash, ushtarakë në Turqi, e kishin me imzatë, që kur shifni që rrezikoi kushtetuta dhe qemalizmi i Turqisë, ata... Po. Por kjo... Dhe lëshonin qeverin, pasaj e banin, sa regulon, kjo ka qenë historie 81-shin dhe grushtet e të tjera. Po, por grushtet e shtetit atëherë beshin nga komandanti përgjithshëm i ushtrisë, nuk beshin nga oficerë të nivelit të dytë ose të tretë, le themi, dhe kjo ndoshta e rrita të dyshimin që kanë qenë të grupit gjylenist. Me gjithë atë është një diçka që... është një që s'na, do të thosha, nuk në përket këtu në këtë çështje, ne duhet të dalim mënyrë sa më elegante, do të thosha, sa më elegante, pa u përfshirë tepër në këtë histori, natyrisht duke mu përpjekur që të ruajmë, si të thua, shto marrëdhëniet mira që kemi me Turqinë. Profesor, ndërko, vim, letë dalim pak nga klishet e historisë. Le të dalim pak nga klishet e historisë të cilat neve na kanë mësuar herë me të drejtë, herë duke e rënduar, le të themi, ngjyrimin e historisë dhe herë duke anashkaluar shumë gjëra që turqit ishin shfrytëzuesit një ose më saktë otomanët. Por shtylla kurrizore e perandorisë ishin turqit, le të themi, forca muskujt, sepse truri shpeshherë ishte ose grek ose shqiptar ose serb ose kroat. Mua më habiti një fakt, në fakt që thoshte trupa më e madhe e një çerve ka qenë shqiptarë ose kroatë, jo serbë dhe grekë. Dhe, pra, ka qenë një periudhë e cila mund të quhet e gjitha e zezë, apo ka pasur periudha kur midis, le të themi, pushtusit dhe të pushtuarit, ka pasur flirte, ka pasur zhvillim, ka pasur bashkëpunim. Shiko, tani... ka lindur një polemik prej vitesh, ta quajmë pushtimi Osman apo sundimi Osman. Sigurisht ne u pushtuam në mënyrë të ashpër nga turqit Osman. Pushtimi cili nuk zgjati një vit e dy vjet, as 25 vjet. Një shekull të tërë ka zgjatur. Ka filluar në 1380 dhe ka mbaruar në 1480, 79 me pushtimin e Shkodrës. Pushtimi Shqipërisë. 100 vjet luftë. Sigurisht, 100 vjet kanë qenë luftë. Domethënë njëherë u mori jugu i Shqipërisë, Gjirokastra, Janina, u mor Vlora, Berati. Pastaj u mor dhe Shkodra, të cilën përsëri e humbën turqit, derisa më në fund
U mor dhe kruja, 1415. U ngjitën shkallë-shkallë. Shkallë-shkallë, pastaj kjo është tokë çliruar nga Kastrioti, Gjergj Kastrioti, kur erdhi 1402, të Shqipërinë po themi, arbrin e hershëm mesjetar të bërthamë qëndrore, Shqipërinë e vogël, e çliroi dhe rrotullsaj u mundua që të krijoj një shtet mesjetar shqiptar në përmasa, që përputhej, si thua, edhe me shtrirjen etnike të shqiptarëve, dhe ishte duke arritur, ka dhe fatalitetin histori, njifën, ishte duke arritur me kryqëzatën që shpalli Piu i dytë edhe me shtytjen e Skënderbeut. Ka shtytur fort Skënderbeut, që Perëndimit organizonte një kryqëzatë, të cilën papa ja besoi komandës së tij, Skënderbeut, dhe do umblodhen ushtrit në Ancona, u bën gati të kalojnë, dhe vdiq papa u shpërnda në ushtrit, sepse Skënderbeu me atë rast do ishte shpalur edhe mbret, dhe Shqipëria, si që të shkruan vetë Piu i dytë, në letrat e ti të botuara, ishte e premtuar që do zgjerohej në veri, në linje me territore të tjera të banuara nga Shqiptarë. Ky, si të thuash, kjo fatkeqësi historike ndodhi, dhe jemi në periudën mbas Skënderbeut, pasaj që dihet Shqipëria hyri në sundimin Osman, u bën luftra të rrethimi i Shkodrës, rrethimi i Krujës, drishti ka qenë një dilemë që më ka, domethënë, më ka ngacmuar. Po mos harrojmë atë pyetjen që më bët, domethënë, është problemi këto 500 vjet. Jo, ky është më tepër një kuriozitet timi. Prishja e paqes nga Skënderbeu, në një kohë që sultani kishte lidhur paqe me gjithë mbretërit e Ballkanit, edhe me Skënderbeun vet. Prishja e paqes nga Skënderbeu, i cili ishte i vetmi që e prishi dhe u braktis nga të gjithë aleatët që mund të kishte rreth rrotull. Mos solli edhe egërsin pastaj të otomanëve, të cilët nuk e falen këtë. Tani nuk bëhet politika, nuk bëhet në mënyrë reaktive, se ne një mësuar me politikan reaktiv që reagojnë ashpër me njerë, në pa u menduar shumë. Jo, nuk absolutisht nuk ka të bëj kjo. Skënderbeu ka bërë me sultanin edhe armpushime, edhe paqe, edhe i ka prishur, si që kanë prishur dhe ata paqet, kjo ka qenë historia. Nuk ishte problemi. Pasaj, qaleat është kishte Skënderbeu, veç shqiptarve. S'kishte në Balkan. Grekia ishte pushtuar që në fillimet, që në shekullin e 14. Serbia kishë rënë përfundimisht që në 1458. Përfundimisht, që kishë filluar që në 1400. Vetëm shqiptarët në bashkë. Vetëm shqiptarët me mbanin. Aqë sa ishte dhe Janosh Hunjadi. Vdiq Hunjadi në 1456 dhe papa e thot troç Piu i dytë, vetëm ty të kemi, thot. Skënderbeu kishte ngelur që mbante frontin. Një epopej jashtëzakonshme në Shqipëri. Është jashtëzakonshëm dhe mua më vjen, domethënë më vjen të plas, po e them kështu, kur shoh nga këta gjithologët që dalin nëpër studio, që i japin vetes drejtën të hyjnë edhe në thelbin e historisë, që në flamurin e asoj demitizimit, kanë shpe dekonstruktimit i historisë, dhe ndërtojnë ata historinë. Njërës dhe të paditur shpesher, hedhin, mundojnë të hedhin hije dhe të minimizojnë edhe rolin, janë me vëllime të tëra, me dokumenta për Skënderbeu, në arkivat e Venedikut, të Napolit, të Raguzës, deri në Hungari, deri në Francë, në qytetet italiane, në Milano, thashë në Napoli, ke Vatikani dokumenta pa fund. 25 vëllime vetëm ka botuar Valentini dokumenta të arkivit të Venedikut. 25 vëllime dhe nuk i mbaroi dot, se vdiq, dhe ka akoma, e kalon të vitin 1465. Derin 68-ën, kur diqë Skënderbeu, do bëheshin edhe një 10 vëllimet të tjera. Kështu që aji ka qenë një figurë, dini ju që Skënderbeu ka, se ishte edhe i kënduar Skënderbeu, Skënderbeu e fliste një italisht elegante dhe shkruante një italisht elegante, thonë dokumentat veneciane, nuk e themi neve, do me thënë.
Dhe ai ka shkruar letra në italisht Senatit Venedikut. Letra të shkruar nga dorë e tij, se janë nga dorë e tij, nuk janë nga sekretarët që kishte ai klerike kështu, se janë letra shumë të ashpra, nuk mund të shkruan te një klerik. Madje edhe me ngjyrime kështu, sot mund të thoshim Allah shqiptare. Kështu, Allah shqiptare. Po duket mendja e një shqiptari, por gjithmonë të shprehura me një italisht e vërtet të shumë elegante. Kështu që Skënderbeu nuk është një harrush mali, kupton si e nxjerr. I rikthehemi pyetjes profesor. Marrëdhënia jonë me otomanët në periudhën e pushimit. Marrëdhënia ka qenë e till, natyrisht që shqiptarët e paguan më shumë se çdo popull tjetër në Ballkan, thash 100 vjet luftëra me osmanët. U shoqërua me një eksod i dytë i madh, mas ati të fundit shekullit 14, që shkoj kryesisht drejt Greqis, kjo është eksodi i dyti madh i mesjetës, ku shumë familje shqiptare, shumë që nga Venediku në Veri, sidomos familjet, po themi, nga Shqipria e mesme dhe e Veriut, dhe pasaj drejt Italis një pjesë e madhe. Politika represive otomane, për sa kohë politika, shiko, osmanët në ratë parë vendosën sistemin e tyre në Shqipëri. E futën në forcë, si i themi ne, me gjuhën e mencës. Të zborit. Dhe zbatuan sistemin e tyre ushtarak, që është ai timarit, dhe më thënë, pronat ushtarake. Pronat ushtarake, e cila nuk kishte një shpikje osmanë, dhe morën nga Bizantinët para tyre. I zunë vëndin Bizantine dhe këtë sistemin ushtarak e kishin, e quanin pronja Bizantinët, pronja, jo me një, pronja. Do të thënë, një tokë të cilën ta jepte me firmë sultani, ti e shfrytëzojnë, nxirje përfitimet e tjera, ama për atë tokë ti do shkoje kur thrisë e sultani, ti vetë bashkë me një numër të caktuar ushtarësh në luftërat që të bënde. Ky qesë sistemi, e themë në pak fjalë, osmanë. Kështu u rrit edhe një klasë, po themi, feudale ushtarake, shqiptare, që në i pjesë vinte nga klasa e vjetër. E kemi feudalët e vjetër. Feudalët e vjetër, që nga Dukagjinët e Veriut, që nga Dukagjinë e Gropaj, e Muzaka, e Topije, e shpatajt e jugut fare të jugut të ekstremit jugorë shqiptarë, të cilët, matrëngët, të cilët u kthyen, pinjollët të këtyre familje, për të ruajtur statusin social të tyre dhe ekonomik, sigurisht, pronat, u kthyen, u bën musliman. Dhe shumë nga këta pasaj u bën, në ato që e dim kushdo, çdo shqiptar, u bën dhe vezir, general të shquar, shumë kush ka parë dhe këtë filmin e për Muratin në dytë. Jo për Muratin, për këtë për Sulejmanin e Madhërisëm, Ibrahim Parganjori, Ibrahim Pasha, që ishte vetë sultani, ky e bënte politikën. Po edhe numri 2. Një shqiptar, po. Dhe se ky pati shumë të tjerë. Problemi është, që gjithë këta, edhe Ibrahim Pasha, nuk e di sa e nxirte filmi, as e nxirte, ka pas prona në qamërin e sotme, si të gjithë këta të tjerët, kanë pasur prona në Shqipëri. Është edhe një serial tjetër që fletë për ushtusin e Konstantinopolit, numrin e dy prapë kishte shqiptare. Problemi është që çfarë bën këta për vendin e tyre? Patën e se ne mburemi na njerë, kemi pas kaq, jo që të prohet, se më shumë kanë pasur sërbët dhe boshnjakët se sa neve, vezire general, ne mburemi, krijojmë ca... Këto janë mite që duhen dekonstruktuar. E qërem bej Vlora, në fakt, bën edhe një logaritë të tyre. Po e bëjnë historianët, e bënë historianët turqë vetë, nuk ka nevoj, do me thënë, kanë dhe ata historianë të mëdhenjë të cilët mund t'i referohesh. Dhe problemi është që këta nuk vun një gurë për vendin e tyre. Dhe për t'a thënë me një histori, kur në konferencën e paqes Parisit 1919, mas luftës parë botërore, ne quam Turan Pashë Përmetin, apo esë që ishte kryeministër. Turan Pashë Përmeti kishtë qënë në sferat më të larta të shoqërisë Osmane, të shtetit Osmanë. Dhe pati një përplasje aty për... Dhe
nxori pikërisht pyetjen që bëtë ju shkollat, shkolla shqipe, do më thënë, vërtet, indaloi pushteti Osman? Po, indaloi për muslimanët shqiptare, indaloi shteti Osman, shkollat shqipe. Dhe ky, Turan Pasha e ngriti pikërisht në konferencën e paqes, po ki ishte edhe pala greke në kraun tjetër. Dhe tha që ju s'na keni lënë që të mësojmë gjuhën tonë në përshkolla. Dhe një nga delegacioni aty i tha, po ju zotri keni qenë ministri i arsimit Turqisë. Pse se hapët ju? Tani, këto janë ato lojra diplomatike. Batibeko që quhet. Batibeko që quhet me replika e me kundër replika, por ka një të vërtet. Është diçka e dhimbshme. Ka të vërtet, dhe unë ndeshim dokumentacion të tillë që pashallar shqiptar me pozitë në portën e lartë, apo jo, në oborin e sultanit, e vinin këtu vetëm për të marrë ato fitimet, taksat e të tjera, makar dhe për të shtypur në i kryengritje. Dhe rrugë e gjëra, ura, e në gjithë mirë nuk kam bërë. Çfarë kemi ne nga periudha Osmane në Shqipëri, nuk po them gjithë shka, po pjesë ndërmuse, janë të periudhë Salipasht e Pelenës dhe të Bushatlive të Shkodrës. Ata ndërtuan, pse? Se ata u bëndë pavarur. Ata e shkëputën vëndin nga Stambolli. Dhe parat që mblidhin, i investoni, ka ndërtuar dhe rrugë dhe ura, dhe gjitha i kemi kështjela rrugë, ura, banja, publike, apo jo, që i shojmë sot në jugun e Shqipëris, apo në verimin e Shqipëris, ura të urat e bukrat mesit, gjitha janë të kësaj periude. Do me thënë, vetë Shqiptarët nuk është e kanë qenë miqë të Shqiptarëve. E, leta themi këtë. Po, përsa i përket le themi represionit turk dhe ndrimit të fesë të shqiptarëve. Mm. Ishte një ndrim feje dhunshëm apo është edhe ajo qefi jonë që si sot Konica jemi një popull që fem dhe emri në ndrojmë edhe pana e kërkuar njeri. Kjo gjë edhe qëndron. Edhe qëndron. Në më thënë, te shqiptarët, shqiptarët kanë qënë vetë fakti edhe të të krishterët, po dhe të muslimanët, ka ruetur në thelb të besimit fetar, pavarësisht lëvozhgës që ka një lëvozh, dy lëvozhgë, apo jo, kristianizmi, pasaj islami, pasaj edhe islami i diferencuar, apo jo, me bektashizmin e kudiun, me sektet e tjera. Problemi është që ka një thelb pagan të fort. Pagan. Fakti është që të gjithë krerët e kishë edhe papët e Romës, vazhdimisht kanë kritikuar klerikët shqiptarë që në diocezat e tyre kishte shfaqje pikërisht të paganizmit, të parakrishterimit, nderoheshin ato që quhen idhuj, apo jo. Nderohet që të themun, se krishterimi do ke zotin, apo jo, nderoni myet, qelin, gurët, malin, burimin, dhe të gjitha këto janë... Kur në avdisnin fëmijët, një familje muslimani vinë të emrat të krishterë... Bravo, të gjitha këto janë beturinat të paganizmit që në një vënd si tonin, Shqipëri, një vënd malor me popullsi konservatore, të themi edhe fanatike në ruajtjen e vlerave të saj, janë ruajtur, kanë ngelur, ku e ku kanë gjelur më të forta, ku më të dopta. Dhe ky është fakti pasaj që përse të themi u thartë e huaj, në shekullin e 19, kur fillojnë të vinë me Bajroni, me këta të tjerët, vinë bëni qudi, thoshin mërë në festat e të krishterëve, marim pjesë dhe muslimanët. Në festën e Shëngjergjit, që ndëronin të gjithë, ndëronin dhe muslimanët Shëngjergjit njësoj. Pse? Se i se koncepton se si shenjtor të krishterë, muslimani. Shëngjergji lidhe me një fest pagane, apo shëmpali, apo gjithë të tjerët, me një fest pagane, për shumë shëmpali në ngatronin në Lezhë, në shekullin e 17, katolikët e Lezhë, ngatronin me, e quanin shëngtorin e drithrave, të korrave. Bile i shkruajtën dhe papës, si thanë shiko, këtë festën e shëmpalit ta shtymë një dy javë, sepse gruri bëhet më mirë. E kupton, sa e ka një qershor, ta do një të qoni në korik, se atere bëj i gruri të ma. Do më thënë, ata e konceptonin si festën. Do më thënë, këto të shqiptarët ka qënë kjo.
Tjetra është pastaj, pa dyshim që thash që shqiptarët për rezistencën që bën, paguan tributin më të madh. Nga gjithë popujt e Ballkanit, kundrejt të Turqisë. Ka shifra të zbrazjes së Shqipërisë në këtë pikë? Nuk është e vështirë. S'ka ekzistuar sens. Nuk e, ti mund të gjykosh nga entiteti i komunitetit arbëresh, për shembull, në Itali, që kanë qenë 250.000 në, po themi, fillim të shekullit 20, tani sigurisht janë vinë duke u mpakur dhe ata, po 250.000 nuk është pak, sigurisht. Pasaj janë dhe ata të Greqisë, mos harem, janë dhe ata të Venediku, të pjesa veriore e Italisë që janë, do më thëmë, ka qenë një zbrazje masive. Arsyeja tjetër është që Turqit s'mund të alinin Shqipërinë tokë të askujt, ose tokë të dikujt tjetër, edhe në kuptimin fetar. Sepse kishte një rëndësi strategjike, këtu ata puqeshin me Perëndimin, ishte një limes Shqipëria. Kështu që ata donin një popullsi luajale ndaj tyre dhe luajale nuk mund të ishte, po nuk ishte edhe të njëti të besim. Kështu që është aplikuar dhe konvertimi i dhunshëm, sidomos në këtë koridorin strategjik, po themi të rrugës Egnati, ajo më kot këto i islamizuan më shpejt. Zona e Librazit, po themi Elbasanit që dilte në Durrës dhe një territor më i gjerë, majta se djaftë asti, kjo të regonë që ata e kishin, do më thënë, donin të kishin këtu një zonë sigurt në pikpamjen e sigurisë, sepse vinin kryqëzata nga Perëndimi, aty zbarkonin perëndimorët. Kështu që ka qenë edhe kjo, pasaj ajo ekonomike, ka qenë, do të thosha, edhe më masivi andoshta, ti do të ruash pronat e tua, ktheu në besimin islam edhe do të mbash armë. Do bësh ali, e kupton, e ke emrin. Do të mbash armë, ktheu në besimin islam. Do të mbash edhe armë, të kesh dhe privilegjin, e kupton, të jesh krenar, të dalësh ashtu, duhet të thësh besimin. Me sistemin e taksimit, nuk paguaj taksa e gjakut. Është ekonomike, pasi dhe ajo liroheshin. Taksa e fesë liroheshin. Muslimanët liroheshin nga një sër taksash, padyshim. Profesor, periudha e pambarësisë, le të themi ajo ku ndahen ujrat midis Otomanëve ose turqëve të sotëm dhe Shqipërisë moderne, ajo që na krijon edhe problematikat që shpeshherë neve edhe i ngatrojmë ose krijon atë problematikën e le themi të ngërçit që kemi me Turqinë moderne. Otomanët si ishin ndaj pambarësisë shqiptare? Po shiko, otomanët sigurisht koncepti tyre ishte që Turqia ishte fillonte aty ku fillonte, mbaronte ku mbaronte. Do më thënë, nuk e kishin konceptin e një shteti nacional si që kishte Europa moderne që përpunoj që në shekullin e 19, apo jo, shteti komtar, të themi. Kështu që ata quenin otoman, quenin, në fundit si që quen dhe romakët gjenëm, romakët quenin edhe elementët me ngjyrë të Afrikës, i quani Romak. Në i moment, ju dhanë të drejtën e qytetarisë, i quheshin dhe të bëheshin general, apo jo, rasti Otelos, po e zëmë. Oh. E kupton, është emblematik në këtë kuptim, që në këto perandorit, shumë komshe, kur kanë dhe jetë gjatë, 500 vjetë, në më thëmë, perandorisë osmane. Sigurisht, ajo kërkon të integroj elitat e popujve të ndryshëm, edhe ti integroj në sistemin e vetë në mënyrë që dhe e të letësoj, si të thuash, edhe qeverisjen e zonave, sundimin e zonave, po themi problematike. Kështu që Perandoria Osmane deri në fund u mundua ta ruaj Perandorin. No, ajo që pësoj një thyerje është me John Turqit, të cilët imponuan kushtetutën, apo jo, imponuan një parlament krejtë ndryshe, apo jo, me ndikim perëndimor, por edhe ata, sigurisht, e kishin vështirë të ndaheshin, edhe në raport me Shqipërinë. U fituan 1908. Ata ishin pak më nacionalist. Ata ishin më nacionalist. Do më thënë, në 1908
u hapën këto klubet e para, shkollat e para, shqipe, gazetat, u premtua, dhe me njerë, nuk kaluan disa muaj, dhe ata u këthujem përseri në politikën e vjetër, dhe ata duket karikja, i njektonte ato instiktet, reflekset e perandorisë dikurshme, dhe u këthujem në të njëtën politikë, shtypje ndaj shqiptarve, përfshirë, Shqiptarët musliman, ndaj cilëve madje ishin edhe më të egër, sepse të themi edhe këtë që kryengritjet nuk do ishin ato që kanë qenë, po mos ishte elementi musliman. Shqiptarët musliman, ata ishte elementi bizotrues. Po mos kishin ose mbështetjen, ose, le të themi, iniciator. Që nga shekulli 16, muslimanët shqiptarë, ashtu si të krishterët, kanë qenë në krye të kryengritjeve, vazhdimisht, do më thënë, ai unifikimi i fes, bashkimi në fe, që shpresonin turqit me shqiptarët, nuk solli qetësimin e tyre. Siç pati në rajonet të tjera. Siç pati në rajonet të tjera, jo, për kundër zi. Ese ka bazë historike poema e famshme, Katares Shqipëri, barë dhe barë e borë e dertë, 400 në kryengritje në 510. Po mirë, është në mënyrë poetike. Por i bie pak a shumë një kryengritje. Jo, kanë qenë. Këtë ta themi me shiko. E konstatojnë ambasadorët e Venedikut që në shekullin e 16 dhe udhëtarët që thashë që vinë, që e thonë troç, shqiptarët janë vetmit që ngrën krye kundër perandorisë. Grekët kanë ngritur kokë gjatë kësaj periudhe? Kanë shqiptarët e Greqisë, po. Shqiptarët e Greqisë. Peloponez, për shembull, ka qenë vatra e rezistencës antiosmane deri në shekullin e 17. Fundi shekullit, bile fillimi shekullit 18, dhe ishin shqiptarët ata. Ata që quhen Arvanitas, shqiptarët e ardhur aty që në shekullin e 14, ata ushqyen dhe mbajtën gjallë kryengritjet antiosmane. Ndërkohë Malazet, ka pasur grek, mos themi, domethënë, kryesisht dokumentat nxjerrin elementin shqiptar, domethënë. Duke cili ndoshta nxitej edhe nga të tjerët sepse grekët e kishin një lloj lirie fetare e gjuhësore. Është një problem që në Peloponez për shembull kishte koloni veneciane. Ishin disa qendra kështjella të forta, Nafplion për shembull, Koron, Modon, Monemvasi, janë një 5-6 kështjella, të cilët venecianët ja besonin shqiptarëve. Do më tënë, garnizonet e tyre ishin shqiptare, fshatrat rreth rrotull që krijonin kordonin e sigurisë për këto kështjella, ishin fshatë arvanitase me shqiptar, dhe pikërisht këto u bën bazat e rezistencës antiosmane. Profesor, vim në periudhën e pambarësisë. Ishin vetë otomanët të interesuar që Shqipëria të shpallte pambarësinë, domethënë ju dhanë një dorë nën rrogoz shqiptarëve që të fillonin të punonin për pambarësinë. Jo, nuk do të them, nuk do të thoja. Nuk do të thaj dhe këtu është se ka një lloj tentative për ta revizionuar këtë që vetë. Nuk absolutisht jo. Sigurisht në atë moment të vështirë kur vendet ballkanike u lidhën, po them Serbia, Malizi, Bulgaria, Rumania dhe Greqia, luftë e parë ballkanike, u lidhen dhe u lidhen mas kryengritjeve shqiptare, mos harrojmë, kryengritjeve të Veriut kryesisht, që të viteve 910-912, kur u pa praktikisht rrave qeveria Osmane, do më thënë u pa që po shpërbëje perandoria Osmane, atere u krija këj koalicioni i shteteve balkanike, të cilët u turën, si të ashtë të rëmbenin copat, kap qatë kapim. Në rrath par, kapim nga Shqipëria, se ajo ishte, për këtër kishë konsensus, që Shqipërin të abim cop, me qënë se edhe Shqiptarët janë gjusëm Osmane, këtën janë shumica musliman, kjo që me këte justifikoni. Kështu që në këto kushte, sigurisht, kishte një dy subjekte me më në kokë. Po jo, edhe të rizikuar, po themi, dy subjekte, perandoria Osmane nga njanë, dhe Shqipëria nga në tjetër e rizikuar, kishte një loj shpreset paktën nga në shqiptarve që perandoria Osmane në fund do jepte, si thua është do njifte pavarësinë, do shpalte krimine, nuk e bëri këtë.
nuk e bëri këtë, sigurisht e la pasaj, nuk e kundërshtoi me luftë, të themi Ismail Qemali nuk e priti, nuk organizoi arrestimin, frasin e ti e të tjera, sepse kishë marruar çdo gjë, por humbi kohë dhe po ta kishte e bërë Turqia, po themi që në vitin 1910-1911, ajo do ishte një gjë jashtëzakonisht shumë pozitive dhe shumë ngjarje do ishte zhvilluar, do ishte zhvilluar. Shqiptarët mundëruan edhe territorin aty. Patjetër, po përbënin ju that për jeniçerët faktikisht korpusi jeniçerëve ka qenë me shqiptar kryesisht. Komandantët e tyre kanë qenë shqiptar, por shqiptar që bënin ligjin Stamboll, ëh, që rrëzoni sultan dhe caktoni sultan. Aga i tyre ishte i plotfuqishëm. Caktonte sultan edhe hiqte sultan kur nuk kanë mbush një syrin, do më thëmë. Ishin vërtet fuqishëm. Dhe është për të ardhur keq, që është një dram tjetër shqiptare, pasaj që këta njerëz për vendin e tyre nuk se kishin atë, po themi, tërheqin, qasjen të mendonin qështjet. Të mendosh që një komandant kurd në Shkodër rezistoi më gjatë se sa komandantët shqiptar në territore të tjera. Është për të ardhur keq. Kjo është e dhimbshme. Greqia e pavarur u bën në Stamboll i dashur. Si ide, si njerëz, si elitë që në Stamboll aty rreth kishës patrikanës së Stambollit. Dërsa elita shqiptare nuk arriti asnjëherë. Elita shqiptare e vjetër nuk arriti, për këtu vinte dhe armiqësia, do të thosha, e klasës së re që doli, e rilindazve tanë. Rilindazit ishin njërës të mëndjes, apo jo, ishin intelektual, ishin mësues, ishin gazetar, ishin drejtor shkollash, të cilët nuk ja falin pikërisht klasës feudale shqiptare, klasës belerve, pashalarve, të cilët s'kishin bërë gjë për vendin e tyre. Dhe që deri në ditën e fundit, zurem e qerem Bejvlorën, po e qeremi me të tijët, me syria Bejvlorën, me Ferit Pash Vlorën, që ishte dhe kryeministër i Turqisë, ata deri në ditën e fundit, donin da mbanin Perandorinë Osmane, deri në ditën e fundit, ndryshe nga... Bejvlora ka lidhje me Ismailin, apo një fis janë? Po si janë një fis, janë djemë gjëgjallarës, do me thënë, ata e urenin Ismailin, letrat e tyre kanë denoncuar të sultan Ismail Qemalin, kushurin të ti. Do me thënë, kjo është një fatkejsi dhe mua më vjen keq në studimet tona, ka një tendencë që është futur për fatë keqë këto vitet e fundit, që rilindjen kombëtare e kanë hequr madje edhe si periud. Nuk ekziston rilindja kombëtare në Institutin e Historisë, ku kam punuar unë, që ka qenë departamenti më i fuqishëm deri në 90-ën, me studiosit më të pregatitur, më të njohër. Zdo kom, rilindjen e ka periudën më të rëndësishme, rilindje italiane. Si që bët dhe juve për arsye tjetër, që përmëndët e qerem Bejvlorën, edhe thonë që e qerem Bejvlorën e ka bërë dhe pashalarët e kam bërë Shqipërinë. Je që sështë e vërtet farë. Jo, më falë, unë nga e qerem Bejvlorën, ndo të kam i sakt edhe në referencë, kur thotë, sepse e qërem Bejvlora me thënë të drejtën, këta më duken më tepër njërës që e shkruan një historin me veshë sa me dokumentet. Aji ka qenë një prerje veçanë, ka qenë intelektual, por aji është dhe shumë i sinqertë. Aji e thotë që ne deri në fundë, e thotë e ne kemi gjithë dhe urejtjen e ti për atë që e kjuan klasë mesme. Shumë që e fanolin e të gjithë këta patriotët e rilindjes, e kupton, këta aji i kjuan klasë mesme dhe me përbuzje, dhe nuk e fshe përbuzjen. Edhe thot vazhdimisht, këta klasë mesme, dhe në thënë e mante, dhe nuk e mohon atë që ne kemi qenë për ruajtjen e Perandorisë Osmane deri në fund. Por, e qërem Bejvlora i përket kësaj klasë, nuk duhet nga truar se të sjellin, të nxjerrin e njerë. Po Ismail Qemali, ka qenë intelektual, nuk ka jetuar me të ardhurat e feudeve. Madje, kur u ndan pasurit, Ismail Qemali moli minierën e Selenicës, që kapitalist, ishte borgjez, nuk ishte. Madje, ka pasur prona edhe në Liban, ka pasur dhe në Bulgaria, me një ish ambasador angles, ka pasur minierë në Bulgari. Do të thënë, i gjëmonte, po themi, ishte njëri i biznesit, po themi, të kuptimin modern, ishte kapitalist, po themi, kurse në planit tjetër,
Ai ishte intelektual, puna e tij është thjesht intelektuale, nuk ka jetuar me rentën e feudeve, e tokave. Profesor, pyetja e fundit. Perandoria otomane, ose më sakt, Republika Turke, ka një ndarje nga perandoria otomane në psikologji, në projekcione, në modus operandi të sakt? Tu është merita e madhe e Kemal Atatürk-ut. Ai e bëri këtë ndarje mefik, bëri një ndarje kirurgikale, do të thënë një ndarje nga e kaluara. Ai tha Turqia është Turqi, perandoria ishte, ç'ishte, dhe reformat që ai ka bërë ishin në funksion të ndarjes nga e kaluar, që nga shkrimi. Ai futi alfabetin latin. Ai hoqi Ferexhen apo jo. Ai zhduku këtë Shehul Islamin. Shehul Islamin. E hoqi. Bëri shtetin laik. Bëri një shtet të mirëfillej, ndonjëherë dhe me dhunë, edhe me imponim. E të rogjë zvarë Turqin, po e futi në Europë. E futi në Europë. Edhe ato pamjet e tiju e keni parë, se që edhe burë simpatik. Bon. Do më thëmë, kja alamet buri simpatik, nuk ishte kështu brunë si unë, ishte i barë si ty. Edhe, thonë që edhe me siguri ka një damarë kënde nga neve, nga paktën nga anë e nënës. Në thonë, po, qame, po. Por ju e keni parë me smoking. Kur unë ja u përmënda të oficerve turq, të një nëndese që kishte ardhur dhe unë isha për vizitat, u bën keq. E nuk ju vjen, sigurisht. Nuk ju vjen mirë, se është ai është idhull i tyre. Është idhull i tyre. Por ne na vjen mirë, gjithsesi që... Po, Erdogani, ka një kthim në psikologjinë otomane? Tani, unë gjykoj që e ka një, të pak të në aspektin, fetar ka një ndjeshmëri që shkon për te i laicizmit dhe sekularizmit. Kam ide që turqit e përdorin shumë fen për ekspansion. Si çdo shtet që e përdor fen për këtë që. Makar dhe ajo, por unë e shoh dhe se kjo reflekton edhe në marrëdhëniet e jashtme. Po ta bësh re. Për shumë marrëdhëniet me Iranin nuk i ka të mira Erdogani. Marrëdhëniet me Sirin nuk i ka pasur të mira. Vende ku, do thënë, sekti shit, po themi, është i fort. Me Arabin Saudite tani, si kur ka pasur ca gërvishtje, këshu për arsye të tjera, por ose ndërhyrja e ti në konfliktin këtu në Afrikën e Veriore, në mbështetje të këtij generalit të Libis që domethënë ka dhe një filon kështu po themi një çik fetar që e tërheq sigurisht në radhë parë janë interesat është politika por unë gjykoj që e ka një lloj ndjeshmërie të tillë e ka më shumë por nuk shkon në ndarje të themi nga tradita e vendosur nga... Le themi nga politika jashme e cila lëviz shumë, lëviz me dekada, ose ndosha me shekuj, nuk lëviz me vite. Profesor Gjufi, faleminderit që ishe sot me mua. Edhe unë kënaqësi. Faleminderit dhe juve që na ndoqët, natën e mirë, rishihemi nesër.